Actually, për mbrëm kam provuar e të, nuk e kisha provuar një nga vaginat që kam në website, që është me double hole, me dy vrimat. Kisha provuar dhe të tjera, po jo këtë model, edhe kur po flisnim i thash partneri tim që do që ta provojmë, kështu që po e konsideroj si dy e gjysëm, do më thënë sepse ishte shumë ide e lezeqme ta provojmë me të vaginën edhe ishte ndjenjë shumë erotike, edhe shumë e pranushme për trupin e partneri tim, kështu që ajo më pëlqeu. Këtë kam provuar, duhet ta kisha thënë këtë gjë faktikisht, mirë që ma kujtove. Femër apo meshkuj? Komplimente për lukun që paske bërë, faleminderit. Nuk, e s'kam për një gjithë madhe, po jam lyër. Do më të nësonja, unë s'para vë make-up, po so kisha qiko, edhe kurse flokët faktikisht duhet qkoj t'i regulloj qiko. M'jam bërë për t'u regulluar. Gjithashtu më shpytur edhe sharjet. Sharjet që nuk do t'i quaj sharje, po e folura gjatë seksit. Edhe për këtë dua që të zgjatem për arsye sepse ka shumë. Unë e para punës njëherë për rekord, që ta them nuk i quaj sharje, nuk i quaj e folur e pisët, e quaj e folur erotike, sepse është shumë ndesëse. Dhe janë, domethënë, për mua janë dy kategori, janë ato që do të bësh, domethënë, është e folura paraprakisht, çfarë do të bësh në seks dhe është e folura gjatë seksit. Domethënë, ato që po të ndodh dhe si do ta shpjegosh, domethënë, për mua këto dyja janë shumë pika kyçe dhe i japin seksit komplet një variacion tjetër. Mario, çfarë demonstrimi? Faleminderit Harun. Ok, di ke vli. Dirty words, mendoj se shqiptarët është se shqiptarët është më interesante. Po pra, e folura erotike, e folura me epsh, këtë dua të më thuash. Mua ato faktikisht tash edhe njëherë, unë e preferoj këtë gjë, është një nga qefet e mia, një nga fantazit e mia, nuk më kam betur fantazi faktikisht edhe duhet që të punoj në fantazi, për arsye sepse shumicën e gjërave që kam dashur i kam arritur për vetë natyrën të biznesit që kam. A ke nevojë, a i nevoja do femër birë, nuk e kuptova këtë. Përgjigjë për jogurt. Patrik, më pyet drejt për arsye sepse unë nuk e kuptoj këto me dy kuptime, sepse dhe jam shkëputur shumë, kështu që çfar po më pyet, gëlti spermën apo po mbyt aha jogurt, se unë e kam frigoriferin me kos plot. Tash çfar po më pyet për punën e jogurtit, më thuaj ship. Ta thash se sa e kam provu më të madhi, se nuk është se tash jam e hapur. Ti do e di si është puna, Aldi, më pyet cila është vagina më e madhe që kam parë, se sa më pyet, po më pyet pyetjen e gabuar. Po më pëlqen pra thash, seksi anal më pëlqen shumë. Po është teknik më vete, pra duhet e dish. Angelo, me gjithë me në e realizon të këto? Na e tregoj e vlasë të që nga po mboge mua kuriozet a shi për këtë gjësë si. Do vete tani ta Google, na qo një video për këtë gjë. Po pra për seks po folim. të hongësha të bofësha, po pra, kjo është visi, këtë pra duat të e preqë, imagino të më thënë, kur ti je duke e bërë atë gjë, imagino të ashtë ma bëjkë shumë, të hongësha këta, unë nuk jam të më thënë të kalosh kek sharjet, sepse vare të më thënë nga nivelli komfortit që ke. Jo për që më shlope. Patrik, të thash, më fol shqip se nuk të kuptoj, e dhe kur më flasin për shumë që më dërgojnë shumë mesazhe me shkurtime, më vjen keq sepse duhet që t'i rilexoj ose nuk i kuptoj, por shumë herë nuk ashtu, domethënë e di që flasin në jargon e përditshëm kështu, po mua nuk më bën sens, kështu që më duhet pak. Jo se nuk e kuptoj, unë shqip flas shumë mirë, fëmijët e mi flasin shqip, ne gjithë flasim shqip. Thjesht domethënë më duhet një çiko. Shiko, këtu më kuptonin çik mua, se për mua edhe për mua është çike vështirë, jam shkëputur, kam shumë vjet. Po e bëj këtë, po ke qefti, jemi pritur. Jo, faleminderit tash pra. Po më bëni pyetjet e gabuara, do të më jepni një gjë kështu. Megjithatë, hey, kur të bëj të parting kështu, domethënë, një jo demonstrim live, nuk po them, po një ilustrim do ta preferoja po të vije. Sidomos me tekstirone. Thonsha? Po pra, nuk jam shumë pra për këtë gjë, domethënë, nuk jam varet që është niveli i komfortit, pra, përpara seksit unë do mendoja që duhet të dua atë që çfarë do që të bëjnë gjatë seksit. Domethënë, fjalët kur janë përpara, kur është nxehtja, domethënë duhet thuash atë që do, që do doje të bëje për shembull. Pra, kurse natën e mirë, tekstironë normal. O normal, e shikon pra që un kam siklet për këtë gjë, pra.
për shembull, oh, sa mirë dukesh tani, për shembull, ke parasysh këto gjëra të tilla, për shembull, ose kur duhet i përdorësh gjitha këto, për shembull, që unë dua të të bëj këtë, për shembull, dua që ta ndjej atë tënden që po fillon të vi, domethënë, ose gjëra të tilla. Mi mbrëmë shpirt. Atë duan me tekse vlonjat, nuk di të flas me dialekt. Fatkesisht, domethënë, un jam rritur me njerëz me dialekt të jugut, domethënë gjithë familja ime flet me dialekt, po nga që un jam lindur në Tiranë, nuk e kam asimiluar këtë gjë. Po çrëndsi ka, nuk ka rëndsi dialekti, nuk ka rëndsi teksti, ka rëndsi se çfarë po thua, domethënë çfarë senses po zgjon për këtë gjë. Okej, okay, dhe 2 minuta do ta mbaj. Pra po ose për shembull, e mira është për shembull ke këto që thash, për shembull, më pëlqen kur të dëgjoj kur un po shkoj poshtë tek ti, për shembull, zhurma që nxjerr. Këto janë gjëra shumë të lezetshme. A mund me pas çdo femër më bëskurtin? Po, mësohet. Është teknikë e mësuar. Thjesht, domethënë, duhet të relaksojnë mendjen edhe duhet teknikë e mësuar. Femra mund ta ushtrojnë, po. Po ajo është koka e mikros në emër, kështu me thonjë za, nuk e kuptova këtë. Po të shi, në rrasë të keni një qef për stimulim, okej, okay, është normale, nuk ka problem, po në rrasë të keni për njerët, vërë një vetë në punë, mësoni teknika, eksperimentoni, knashuni, bëni me epsh, përsa ko e bëni me epsh, përsa ko arini që të keni humor në këtë gjë, përsa ko keni fantazite dhe i silni të gjitha këto në jetë dhe inkorporoni dhe gjyrat e reja ose jeni të hapur për ndi. Sa është mesatari për ty? Mesatari për mua, pra, unë thash, deri në 19 cm është mesatari, pra. 18 cm është e që unë preferoj. Pas dhe rimbari, pas tjetë gotës dhe një radhën e për të zinilin. Flokët të shkojnë shumë, falem derit. Juroj një javë të mbarë, një weekend, juroj një fund javë të mbarë, pra një weekend të knashëm. Përdorni fantazit, përdorni epshin, vërej në pun, përdorni që ka dhe në zoti, e gjitha është qështje konfidence. Do me thënë, e gjitha është jeshtë qështje konfidence. Teknika është shumë rëndësishme dhe konfidenca është shumë rëndësishme. Harrojni këto për masat, harrojnë ato që shikoni në Instagram, si femrat me ato modelet bombastike, si meshkujt, që do me thënë, tashi është kjo tendenca që pjesë private nuk janë më private, pra? Por tash ka shumë të bëj teknika dhe zgjatja e aktit dhe fantazia se sa ka të bëj për masa. Për masat janë shumë të alternueshme. Kështu që ke buzëqeshje të bukur, faleminderit.